Kush është drejtori të cilit ju shkrumbua makina në Vlorë? 5 automjete janë gjetur të djegura mëngjesin e sotëm në lagjen Pavarësia në Vlorë. Sipas burimeve, një prej makinave i përket një punonjësi të Bashkisë së Vlorës. Genti sherifi është aktualisht drejtori i shërbimeve në Bashkinë e Qytetit, ndërsa një nga makinat e tjera i përket bashkëshortes së tij. Policia dhe grupi hetimor po punojnë për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes dhe nuk ka ende një version zyrtar nga ana e policisë.